Hej njerës edhe mirë se vini në kanalin ton. Unë jam Florenti edhe kjo është Grye me Bukrambot, Grye ime Lorentina. Isholla iriton mirë edhe shnosh edhe pjorrit kjo kuka që fështirë. Edhe isholla kalon së më shpet. Isholla. Qa këna e bosa tina? Sot, këna më kalëzu. Qësh këna shkru porën herë? Dhe më thonë, fillimin e porë këna shkru në mes Instagramit. Po. Edhe më kalëzu juve qa këna shkru, qësh ja ka nis. Edhe që të këna do... Dhërata, dosele... Da, përkujtime që në kam mejtë. Po. Se shumë për juve, në atë vitin që këna thonë që në njoftu, kanë thonë pësë për në kalzoni i gjysh tekstin qetin e pare së tene. Edhe tina këmë shku në herën e parë që dhe një tashtë tonë, më ka bo mu një dhërata, se dhe një këmë për dhërata, po këma ka bo një dhërata matë mje. Edhe këto dojnë me kalzu sëtë. Qa këna këto mas pare? Tashtë e kom qëtë një kuti, që kom kalzoj kutin se e kom një kuti qëto. Edhe të qelim kutin. Mas pare që përshë është ftesa e dasmes. Ftesa e dasmes. Tines këtu ftesa i kam pëqy shumë. Shumë. Se të qysh hopet, hajnë kalzonerë. Qështu? E ta shi qëllë ftesa? Zemër, e ta ndë më thonë këto është onoza. A për është ti më një? Shrojle. Ta një më ka shku tina mu qëtu njerë edhe 120 dit. Deri në 2018 në 2017. Mista edhe Mrs. Që është më hapë. Qa më ka shti këtu ale? Janë da fjallë bukra që të mrena. Më thonë është se një gotë. Këto qelet, edhe këto janë do... Do shkrimi, do fjallorë që pështë. Qa më pëlqen ma shumë tje të Florenti. Ota. Qa kina tani hale këtu? Një parë që ropa. Zdia e njëni kështu në Mëri kërë thujnë, ose në Gjermani e thujnë, mos po të ftofen komt e po ikë para dasmes. Edhe ka shu tina, nëse të ftofen komt, edhe ka shu të dua dhe me thonë që. Ta një më ka vonë do energji. Do energji, do dextro energji. Dhe me thonë, atëherë këna shtë kune mes Instagramit. Edhe që akon bërë une, parë se me shlu foqën të eme që e kom posë, kom bërë njerë screenshot kaj që a këna shkru. Në fakt, na duhet i këna fëshin Instagramit komplet. Se kërkush nuk e din, po na i në konë 2 vjetë goti bashk, e s'këna posë Instagramit s'kur gjëjq. E ta një këna vendus, zi shukon, i në konë të ju i në konë, edhe thonë hajtë të qelum në Instagram bashk të qelum. E parë se me mshil, kom bërë njerë screenshot kaj që a këna shkru, dhe me thonë se krejt u kona lo, që që a këna fillu me shkru edhe krejt. Kështu që e kom bërë një screenshot. Do me thonë, screenshotin e ka bërë kështu që i shkruin tekstet shkruin. Edhe i ka printu, tina. Edhe për mëropa, ne kom shku që kom menu në qatë moment. Na këna shku atër vetëm gjëmënisht, se unë nuk kom dit atë në tina mje shqipa, zden mje shqipa, që është të ota. Foto i parë që shina njëftu, ka dhut i fatën. Afru më nga kam jeres. Ejo. Afru. Oshtë që kjo që. Qaj? Që sej, foto? Që kjo kom foto që tina më ka përqymë mas shumë të e dhe tani kom qëkru e tinas. Që shu ja ka njës kaj? Do me dhonë, që shu ja ka njës dita parë? Që ja ka njës me kujtu të ashtë të një me mirë që shukon, në konë shumë interesant. Unë e tinas, dhe që ja kom qëkru, e kohë i ti e Gjermanis. Kja më ka këthi mu, e shtë gartët e ti. Edhe më ka bo pëse se pëma pranon ti mu, follow. Ti le kom vetë, pëse pëma pranon, do me thonë, olja kom pranu këti. Këta një këmë që vëllon Florentit si u konë privat, e se konë po. Edhe një këmë shkru, unë jam vërgjit. Këta një thash kjo po më shkruun, a mos po më pranën followin. Se? Unë këmë shkruun jam i Berlinit, po përdu me nejt privat, që ishë kështë, mos më njofë. Ta një thash që këmë farë me animal dhe paska. Edhe që më ka shkru ti në më ka po, oha, që të është më thonë, a, ani, që s'ma ki bo, për ta hiku për followin. A ma ka hik? Jo, s'ma ka hik. Edhe onë e tani, që ka kaltu tina në fillin, i kom qitë pytje, rejani kom qitë pytje. Onë nuk disha që o ka buhet. Qa, mas për e të më thonë, soj e move. Kus? Soj e të ki, edhe apinduan. Halo, si kom përgjith, soj e move. E kështë një në video, soj e move, apinduan. Soj e të ki. Edhe soj e të ki. Hej, vishu, thash. Edhe më ka bo tina, ha, qëfar pytje, okej. Unë jam 1.74, per fat cash, ka shkru. I kam 18, edhe jo s'pi duhan. Edhe jam mo pse, per fat cash, pse lajda. Edhe më ka bo kja, jam shumë e gjatë. Po, kam po, qef më ku 1.70, taman, ama ju 1.74. Edhe unë i kom thonë, kush për thot që i shumë e gjatë, kush për thot. Tani zdi ku qësh arpuna dhe të fol, i thash
ti ka ka tepër perfekte për mua. Qashtu se ti në, unë bëli kum thon se ç'është po du. Unë pasha në zot mendoj se ç'o ka bën hajgore Florin ti. Thash, "Okay, ko ka një far pes, ti veç po çkun ka ç'shtu, po ta boj ke rrafsh edhe në fund të lën." Ç'të kam një? Se unë kum thon ti nës, unë du dikon ç'do ket bash se ti. Po, a kjo asë më ka besu hesh. Unë për me këm poste, ta shi nësha dhe, po ta shi pëdina. Po, atëher, gjithë kush kështu. Ta shi këmë thonë në juve që më ka shku më tina, kërë këmë vejtë që është ti pyret. Ka thonë, haha, ju normal që e du të gjotë në konë, a më kam qefi post flokët e zeshta, mi post syt e zesht, po, mi post syt e zi, kështu kafe, a më prap po duke shi mirë ti. A më prap po duke shi mirë ti, prap po duke shi mirë. Tani jam bon e buri unë rrasa, edhe dhe sa da shashta. Po një herë... E ta shme në veti po shapet që shkisha pas që e fqe e kisha dhonë. Kishtë thonë zesh kanë, sytë e zi. Jo. Krejt kunde. Shumë shpet më ka shkru. Kë film ka thonë, i kom kalzu prindve, po du me orë, po kom qef, kada i ka doli më martu. Po thonë shumë shpet më tha që i ka kalzu prindve, që po ka qef me orë, që po ka qef me gjithë një gru, që ka qef me martu. E unë në thesha, që kjo djallë dhe që u shka bon hajgore, e për ma bon kështu rrafsh, edhe në fund, veç i hapi sytë. Po. Edhe, unë e më fillim me njëherë, më thënë një java, dy javë, bona se hajgore, si shoka, kështu i thash, pa, pa, hajgore. Kur po vjen Berlin me e tu? Kja, pëse me ardhë në Berlin me e tu? Edhe ku thonë, kur po vjen për mu në Berlin? Kur po vjen për mu në Berlin me e tu? Ma po pëse marrë me e tu për ty në Berlin? Thash, po, gruja gjatë shkën të burri. Mm-hmm. Edhe akum që kështu të qysh një smiley ishe një kështu të bosti kështu. Mm-hmm. Tani më ka bo, normalisht, që normal që shkon grujet e burri, po, unë e s'jom grujet e jote. Edhe unë i thash, po thash t'je pas një hopin e por që më morë vendimin e sene qështu. Dhe më thonë, në qatë moment se kom menu kur që martohem, veç thash, hajtë, që është ka shku në qështu dhe po ka që i me bo hajgare, a më kur një jetë, s'kesha dit që më martua që vijë me i tu në Berlin, do më thonë. Ah, nëjse. Ta ku në mullë. Se? Të këmë pru në Berlin, se në, në e këmë pas planin pi asdin... Qashtu, për një me, qashtu që është ka thonë Florenti, u bo krejt. U bo tani në fund. Edhe në qysh në këna shku, e njerë se këmë ditë asë emnin. Këmë ka ditë emnin. Bile më ki vetë atë ati shu ki emnin. Edhe pëse këmë pas Florent B. Qa dhert të më shakë? Ti ki pos lë të kë rë lë së të i kish marrë këtë alfabetin, i kish marrë, i kish fu da gjerma do numra. Po s'kon dosh për me kallë me e në temat. E atani më kam bo e kam e më lërën ti. Dhe i këmë thonë dhe pas ke jemi shumë bukur. Unë e të këmë thonë. Po, e dhe unë të këmë thonë. Ja, po. E përshë? Ta i ka thonë, shqim njësër. E atë që më ka qëmë mutina mra, po konë, unë e këmë gëzu gjdoj sekund me qume ty tjetës. Për ty, pa ty si shkon njëta jeme që është njëta jeme tash, edhe krej që më vynë një ti. Kështë në mërë, kështë në mërë... Zemra por që me ka qukë të rejti! Kështë ja kom qu një zemër, edhe që nga po na na na. Kështë në... Opis, opis, kështë më ka qu? Ha, pisë! Që që ka njështë që ka shru... Okej, okay, ha, tani më ka qenë një zemër. Po jo ka zemër. Tani bëqa kom po... Edhe ka shku mropa, që a janisi me kjesh? Po. Edhe ta shpermet. Ka shku mropa, kër e ledzojën e këtë punë, janisi me kjesh. Kër më ki qru ti mu të pëm pëlqen, më ka gëzu shumë këto, pas më ka shprej mu edhe soft toft, ka shku shumë ftof me mu, shumë ftof. Veç, one që ku më ndëru që shtu, se shumë ftof ka shku. Po, one thash kjo nuk është normal, më kun një djollë, qaq i interesum. E më ka qku, kom dosht me më paracit që jam pak nervos, që më pranu ti më fëllën. O, në halës e më pranu më fëllën. Që se kam pranu një dy jo. Ta në thash, a, kjo se herë është kam shifte, shkan njerë, dhe i sa që shlujnë krejt them aty në Instagram, dhe i sa të i... E sot po të i kom pora, sot për ma, që njejt foto. Njejt i ki pos po. Po, si s'kom shri kër gjejt. Po, unë e kom dosht vetën e bo pak më të interesant. Edhe ti bash e akum që se kom pranu më fëllën, t'ka bo ty, kështë, që s'ki po të shef, t'i pa unohi me qëku me mu, kur që s'ki shenohi me qëku me mu. Po që t'ka pranu e ty në fillim me sene, kështë thonë, që të s'pëm dobit, po së ma interesant. O, i mea që mi e ty. Qa që ma... A, qështë, qështë. A... Qështë? Oni këmë thonë në fillim me njëherë që përdu me njëftu, e sene këmë ka thonë
një djel të sodit, burat të sodit, po ka një qef me pos. Vesh një me kalu, që shtu me pos pak qef edhe. Shka të tjetra. Që shtu më kështu ti mi. E unë më thonë, për mu sosh kjo sensë, së më pëlqen kështu, unë kam qef thash me pos në fillim dikon që i du se ka një qef me që rinin me njërin tjetrin. Se ju kur ti ki 30 vjet ose 35 që po dione, ta një gjon grun, ta një ja fmija, ja kjo, ja, ja. Një qënë sene po të vinë. Se normal që edhe në kam qef me bobo, pëso e miri hale, do më thonë nërë 30 veqarë, gjithë qysh. Ato, gjithë qysh ku me ndodhë që e punë. Që nërë 30 veqarë këna më bo print, ato... Nasha, gjithë qysh ato. Ato, gjithë qysh. Nasha 2 vjetë, që është diçka i shola. I shola. Nasha 2 vjetë që është. E, po, kom pas qef gjithë me vëthu me grunë teme, me pas një farë... Një farë kuptimi pas me gjithë, pas një pas një banesin, një punën, një këto, një ato. Me pas gjysh për pora një kujtim me lonë për jetë, se një kur kër plokë është ta një është zvën për me më temi. E dhe në qështu, i kom thonë tines, po kja me bëjke mu bura cena, ashtu e sene, qështu. E dhe bëli pa ta shkru, se më pat vetë që së më nënë ti kështu. Pse më vitë ashtu? Po, qështu, se... I ki pas 20 vjetë, do më thonë, edhe ka pas qatë në nim, që i ka ndo njerë që i ka 25 vjetë. E që e më ka që ditë mu të një thash, që so, kishir. A është që një ku e gotë, a është që ta është një forë. E të kështë dhe me ty që dhe djetë? Po, ashtë të që që... Kështë dhe më po, ha? Që dhe djetë? Aha. Dhe me thonë, Flerin ti, më patë vetë tani ka thonë, apo ki qëfë tash me shku në WhatsApp, tani patë të thonë jo, tani ma ka shku në numërin e ti. Amo, në halos i kom shku në WhatsApp. Tani u ku një ditë, dhe më thonë qatë ku na e këta ndru shpinë, në shku në shpinë të re, e s'këna pos wireless. Internet në kom pos dopt. Edhe qatë ditë kom pos me më fërë spanjonisht. Qfar fërë? Për një vetë, le më kalëzëm sa është. E kom pos internetin e dopt. Ti po më nështë bëhe goj që fërë. E se shku shpi gjetër? Ja, po, e që me posë. Një sekundë e ki posë wirelessin ato? Shuj. E tani dhe më thonë qatë ditë kom pos me mësu spanjolisht. Ta nisë kom ujtë me a këthy mu, ja kom këthy të nesre dikur. Një ma ka këthy. Vonë dikur. Fix 25 ur ma vonë. E, i kom shkua ta një flenjë së ma ka këthy mu. Ta i thash, a, okej, ku ka këthy puna, sa e si ja kom këthy mu ti, së ma këthen të ashtë jasë këmu. Ta i thash, hajt po se ma ka qunë numërin, ta këqyria është në WhatsApp online, se mes me pos, ku një nuk është online. Ja kom registru numërin edhe këqyra, e pos që është online në WhatsApp. Ta i thash, aha, kur që Denzaro ka shku me femna tjerë. Gjithë vesh me femna tjerë, gjithë që të pungë më halonë. Tani dhe më thonë, kur më ki shku të një të mas? Mas dy ditë. Dy ditë më ka shku, tani thash, tash po ka petë interes. E që të më thonë në ty? Që më ke thonë? Mas s'ma ki këthy ti mu një ditë. Së këmë të këthy dy ditë. Të këmë bo të jetë me heqë. Dhe më thonë edhe shku një kush bukur e gotë që kena shku në Instagram parë se me shku në WhatsApp. Po, dhe në kojgjë shumë, se që që po atë në fillim, dhe jena njoftu më ditën e porë koni 29 të 7-orë. E kërë këna njës me shku koni dikur në 8-orë, fund 8-orët, një mujë ma vëndë, më thonë një mujë ditë këna shku veç në Instagram, edhe veç në Instagram të një akum pranu edhe follow, normal që akum pranu në follow, se pat më që mendë krejt, ja akum pranu follow. Qështë? Ta i po mas një kukë nga shku në WhatsApp, edhe ta një aty do më thonë normal që ka shku njërë dhe ma shumë, ka fulli edhe në telefon, me FaceTime, e qështë ta një po. Do më thonë, kësë më ka thonë, nësë më ka shku hajtë të pëthirë që tash, po vesh më ka thirë të anë. E ta i të qështë më ka do ka jo... I ka të gjithë zemë, rajgjë në vetë. Kështë që? Qështë u konë? Qështu konë... Dita parë, java... Qështu ina njeftuna me shkrymë me sene, qështu konë... Qështu ja këna njësë. Qështu ja këna njësë, qështu konë... Gjithë aftë në konë qështu, qështu ja ka fillu historia jone dhe... Po, për mënim të unim, mënë njësë më njeftu për mes Instagramit, për mes rritët sociali, për mes Facebookot, mënë është më njeftu edhe... Mënë është më dashuru nëse ki për sinceritet, nëse ki për me konë... Për me, kur e ki për mes sinceritet punë, mënë është gjithë qysh me gjithë personin. Ok, njerës, i shola ju ka pëlqyer që video, i shola për rritë në karantenë, i shola për ka përceni sa më një kohën edhe falimdeshme që për në këqëni. Edhe që jo ka pëlqyer, bëna një like, komentoni, cili
pjesë ju ka pëlqyer më shumë ti? Za shkoni me sy të zi. Vazhdo zilen, abonona, edhe këna me bo so much better, edhe so much better video për juve. Faleminderit shumë, mirë pafshim, tong tong.